Vazhdojnë të jenë temperaturat e ulta të cilat kanë kapluar vendin. Dje moftoft ishte në Berov, ku temperatura shënua rrënje në minus 14 gradë Celsius, ndërsa në Shkup moftoft ishte në Petroves minus 9 gradë Celsius. Sinoptikani Boris Sekiraski tha se edhe në ditet në vijim do të vazhdojnë temperaturat e ulta dhe na pret moti ftoft. Во следните денови ќе преовладува и понатаму студено време, но утринските температури ќе се покачуваат. Веќе утре во на југоистокот од републиката ќе имаме плюс 3 степени во Гергелија, а во Скопје утринската ќе биде минус 6 степени. Во деновите ќе преовладува понатаму северен ветер, во недела и понеделник ќе биде потив, кој тогаш наутро ќе има услови за појава на магла. А има тештој се нга дита е март, на пјесет вериоре прите че та кете дхе решје боре. Ndërkaq, Këshilli Republikan për Sigurinë e Komunikacionit Rrugor ka bërë disa këshilla për vozitje të sigurt në kushte dimërore, duke apeluar deri tek të gjithë vozitësit që t'i shfrytëzojnë të gjitha pajisjet e obligueshme dimërore.